dhe jeti. Dhe po të duash ta shpjegoj, po nuk dua ta shpjegoj tani. Kështu që mirë se erdhe në studio. Faleminderit, mirë se u gjeta. Duket sikur punon Radio Tirana, punon në VOA, si më thon radio, është kështu impozante, është një medium që nuk është kërcënohet kur, domethënë TV killed the radio star, but the radio star somehow survived. Edhe duket sikur për secilin nga ne, po sidomos për ty Ilir, nuk kishte një jetë alternative krijuese. Bef asnjë moment ti shkrove. Ka qenë ky si pik infleksioni interesante edhe për ty vetë? Po, në Amerikë këto quhen late bloomers, domethënë ata që shpërthejnë lulet. Unë nuk e di nëse kam shpërthyer ende, do mund të kem një shpërthim tjetër, po është e vërtetë që ka qenë një ndryshim absolutisht rrënjësor në jetën time. Unë gjeta këtë në fillim e quaja hobi, po tani është kthyer gati-gati në një profesion. Unë shkruaj biografi, kam një piksynim të qartë se çfarë bëj, se çfarë duhet bëj. Nuk është histori, është biografi, është tjetër gjë. Dhe siç kësaj radhe kam ardhur me librin Apostolli me Fanolin, vëllimin e parë të librit të biografisë. Do me thënë, dhe kjo është shpresoj për mua, do të ta kërkoj pa turp, se librat kërkojnë pa turpsisht. Jo, kjo është për ju, në fakt, edhe kam bërë një dedikim të thjesht. Po, të falenderoj me gjithë zemër, e konsideroj veten të privilegjuar. Më hiq disa kohë është edhe në emër të publikut. Ti the biografi. Sa ka qenë e rrezikshme për ty që ti të mos interpretosh në ndonjë mënyrë? Do të thonë një fakt që të vjen në një këndvështrim të caktuar, biografi dhe ti më mirë se ne i di se si shkruan librat sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku secili ka të drejtë të biografojë. Po. Jo vetëm të tjerët, po dhe veten, po ka një këtu një rrezik që ka shumë gracka. Shumë gracka aty, po gazetaria më ndihmon shumë në fakt. Ndoshta unë pa kuptuar i zbatoj parimet e gazetarisë ato që na ka mësuar ikona jonë atje në Washington e Lesbi Pera, i përshumë që në fillim kur shkova vendosën ca piketa zë si shkrua, zë si bë, zë si duhet bërë gazetaria. Unë jam pikërisht përpjekur për të përdorur këto kritere edhe në biografitë e mia. Dhe mendoj se kam patur një farë suksesi, sigurisht subjektivizmi kur nuk zhduket nga njeriu, po ti duhet ta luftosh atë me ngulm. Kur ti shkruan biografi, ti bën në një kuptim, e qofsha unë i gabuar, më falë që fse gaboj, je laureuar ti në një diplom, ndoshta për shkencat të tjera përveç atyre të komunikimit? Jo. Ti ke mbaruar për gjuhë të huaj? Unë kam mbaruar për gjuhë të huaj, dhe saktësisht për gjuhë kineze. Disa ve duke dhe çuditshme kjo. Thonë që kur mëson gjuhën kineze, bësh më racional. Po pra. Po, se karakteret, hieroglifet janë racionale. Ti nuk mund të shkruash më tepër se sa duhet, kur shkruan me hieroglife. Pra nuk thonë kinezët unë qoj, ose po du me ta dho. Do kështë vdekur kinezi që do shkruan të kinesë në këtë liri, po thuajt pa kontroluar të gabimit. Në momentin që ti hulumton, sidomos për një figurë jashtëzakonisht seksi nga pikpamja e interesit të pothuaj të pambarushëm publik, universal, shqiptar, dhe jo vetëm ndoshta, ka patur për ty një moment kur ke bërë një wow të brëndshme, të më dhenë, pati aty një moment ku ti befas lexove shumë sa një frazë, ose një firm, ose një fakt, ose një foto, ose diçka raport me Noli. O, kjo është gati e përditshme, sepse unë kam në arkivin tim personal, tashmë kam krijuar një arkiv me mira dokumente, që janë të gjitha në kompjuterin tim. Aty ka gjëra që unë si kam parë në njerë, sepse nuk ke kodi shikosh aq mira faqe që ke fotografuar, ke marrë nga arkivat, këte, andej, dhe gjithmonë, çdo ditë, unë them për shumë, oh, bëra një zbulim, sot, të zëm, e quaj zbulim, edhe një fakt fare të vogël, të zëm, Noli unë dzeh me njërin prej njerëzve që kishte përreth, i bërtitja ti, nuk e menagjoj do t'i natim, për shumë, për mua kjo është një zbulim, është një gjë që nuk është thënë më përpara, sepse Noli kuptoj që shihesh si një perëndi nga njerëzit që rrethonin e kështu, edhe nga lexuesit e tij.
Edhe, po jo vetëm kjo, po ka dhe gjërat të tjera. Për shumë, Noli shkoj në një qytet në Cleveland, Ohio, ku atje e shpallën, do të thonë, e aprovuan për të bërë peshkop, e kështu me radhë. Gjitha këto janë zbulime që janë të vockla, po për mua janë zbulime. Janë gjëra që nuk janë thënë ndonjëherë. Edhe unë gjithmonë ndihem i kënaqur, dita më ka shkuar mirë kur kam gjetur një detaj të tillë. Unë punoj shumë me detajet. Ka patur një konkurim njerëzor të personalizuar diqysh, pra le të themi një lloj rivaliteti që shkon për te politikës dhe për te misionit publik midis Nolit dhe Zogut, të sipas mendimit tënd privat, personal, njerëzor. Kush e ka fituar betejën? Shiva, unë nuk jam marrë shumë me marrëdhëniet me Snoli dhe Zogut, ajo i përket një vëllimi tjetër, okay. Vëllimi të dytë kur kur Zogut të vi, pastaj edhe të detyrohet largohet. Po është perceptimi për gjithë shumë dhe dokumentat që unë kam gjetur që Zogu kishte një simpati jashtëzakonisht të madhe për Nolin në fillimet e tij. Edhe Noli nuk i ka shprehur, por më merr mendja se ai duhet këtë patur të njëjtën simpati për Zogun. Në një rast kur Noli vinte nga Gjeneva, për shumë, në vitin 1921, sa i shkonte e vinte në atë kohë, u caktua për fajsuzë Shqipëris në lidhjen e kombeve, Zogu i kishte lënë një letër që plaçkat e apartamentit i ke aty, për shumë, ose ti kam ruajtur të gjitha, gjërat të tila, këshu, po imaginoni se sa letrat të tila ka, që ne nuk i dim, sepse janë zhdukur nga koha, nga regjimet e ndryshme. Është një lloj padrejtësie për marrëdhënien njerëzore, po, ose pozicionimin e një, le të themi, entiteti historik, që koha e gjatë ose pamundësia për studime ose për publikime e botime o lumtime gati i zhvesh ata nga një element njerëzor. Për shembull, mua vetëm pëlqen shumë që Noli qenka nxehur, se nga që vet nuk e kontrolloj dot temperin tim, shpesh herë edhe qenka njerëzore. Nuk krahasohem kur me Noli se jam aq i çmendur, po domethënë Noli njeri, Noli i zakonshëm, Noli kolonjar ka qenë Noli? Po. Po unë i gjuaj këto gjëra, unë domethënë kur gjej një gjë të tillë unë ekzaltohem. Sa kolonjar ka qenë Noli? Ka qenë mendje madh? ajo, do të thonë fakti që Noli ka qenë kolonjar, ata kolonjarët e kohës e fshatit të Nolit kanë ikur në i brikte pe me qindra vjet për disa qindra vjet përpara. Kështu nuk e di se sa e ka ruajtur ajo kolonia shqiptare atë kolonjarizmin. Egjiptit apo? Jo, edhe më përpara, në Egjipt tek pe. Ai ka qenë në Egjipt, po në Egjipt tek pe lindi dhe atje kaloi pjesën e mirë të rinisë. Po, kur e kemi dëgjuar në atë në një element që qarkullon, që është bërë virale, që ai flet në një takim, mua më duket shumë e folur e jugut të Shqipërisë. Po padyshim që është. Po dhe kantilena, mënyra se si ndërtohet fraza. Jo, në këtë kuptim ai ishte mjeshtër, e kishte perfeksionuar këtë gjë gjatë punës në kish, se çfarë ndodhte, Noli jepte meshat, dhe kjo natyrisht kërkonte një lloj elokuence, por pas meshës ai mbante fjalimin e tij politik për besimtarët, që ishte normalisht ishte fjalim politik, dhe aty është gjithë sekreti i kishës shqipe, që ai edukonte njerëzit me këtë ndjenjën e patriotizmit, çfarë do bëjmë, ku do shkojmë, ku po shkojmë ne jemi nën Turqin tani, do shkojmë drejt autonomisë, drejt pavarësisë. Iko kjo periud, pastaj u shpallë pavarësia e Shqipërisë, u caktuan kufit, qa do bëhet me Shqipërinë, filloj lufta parë botërore, a do të coptohet Shqipëria mes fuqive të mëdha, këto tema kapte Noli dhe me këto, si të është për këto gjëra fliste, dhe kështu që aji e perfekcionoj këto loj talenti që ne digjojmë sot në YouTube, kur ndjekim fjalimet e ti. Ilir, duhet të të bëj një pyetje hipotetike, ti nuk ke detyrën do mëzoshmërisht më përgjigjesh, po, ti do bësh volumin e dytë. Po. Në volumin e dytë të tregohet që Nolit i bëhet e pamundur qëndrimi ose jeta politike siç bëhet ndër shqiptare në Shqipëri. Ti do t'i japësh një përgjigje pse dështoi Noli në ndërmarrjen e tij? Okay. Po sigurisht do t'i jap përgjigje, po më shumë do të citoj burime të ndryshme se si e shikojnë atë, se sa do t'jap opinionin tim. Opinioni im është për njerëzit që lexojnë në shtresën e dytë, në nën shtresën e dytë, se dihet ka njerëz që lexojnë përciptas, ka njerëz që lexojnë vertikalisht përciptas dhe pastaj ka një shtresë tjetër, ata që nën kuptojnë fjalët që japun. Po është interesante se zhgënjimet e Nolit në Shqipëri
nuk fillojnë tamam aty, domethënë kur ai ikën nga Shqipëria, pasi vjen zogu në pushtet dhe ai detyrohet të ikë. Po gjatë gjithë kohës Noli ka zhgënjime. Për shkakun që kur erdhi nga Amerika që donte të hynte në Shqipëri, ata nuk e lejuan. Ai donte të zbrisën në portin e Durrësit dhe qeveria i tha jo, nuk mund të zbresësh i tha. Elir, nuk ka ndryshuar shumë Shqipëria që nga ajo Shqipëri, jo? Nuk e di, po ishte një gjë e çuditshme, sidomos për shqiptarët e Amerikës. Si ka mundësi ky njeri i madh hyni? Po edhe në Shqipëri ai kishte reputacion të madh. Edhe njerëzit mezi prisnin që ai të vinte, pra populli i thjesht, sepse ai do jetë kryeministri i ardhshëm. Kështu e mendonin njerëzit. Ka dëshmi për këtë. Mirë, për momentin që ai vjen në Durrës, qeveria nuk e lejon, sepse kishim frikë se me atë konceptin e ngritjes së kishës shqipe, ai do të punonte edhe në Shqipëri për ngritjen e një kishe zyve, dhe kjo do na prishë me grekët, do na hapi të lashe të mëdha. Prandaj qeveria kishte frikë ta pranonte Noli në fillim. E dinte Noli që përgjohej nga FBI? Më duke se... Kishte Noli një McGonagall? Më duke se dinte, po nuk jam i sigurt për këtë, se nuk kam gjetur dëshmi dhe jam interesuar t'i gjej. Unë mendoj se ai e kuptonte që përgjohej. Po, ky përgjimi Nolit ka qenë një gjë, do të thonë, e papesueshme nga një pikpamje. Noli përgjohej si një agent i austriakëve, si një pro-austriak, sepse kishte ardhur nga Austria, kishte qenë në Austri. Kishte një sensibilitet ai ndaj sovjetëve? Në atë kohë jo, nuk ka asnjë lloj dëshmie që ta tregoj këtë. Pse është profilizuar Noli si një njeri i majtë i pashpresë? Duke qenë edhe i fest ndër të tjera. Po ai i majtë u bë më vonë kur ra në kontakt, kur erdhi pasi erdhi në Evropë dhe ndoshta ai mendoi që domethënë mundësia më e mirë për Shqipërinë ishte të shkonte drejt së majtës. Po është interesante, unë kam gjetur një dokument shumë të rrallë kur Noli vjen në Boston pas një endje në për Evropë, në të majtën e Evropës, pasi kishte vizituar dhe Bashkimin Sovjetik në 1927. Dhe Konica e takon atë, duhet këtë qënë viti 1931, dhe merë në një restorant, në një vënd të këshu inkognito, pa e ditur askush, dhe pyet a jeti vërtet bolshevik dhe çfarë a mendonte se ardhmja e Shqipërisë është ajo e bolshevizmit dhe Noli thot jo me vendosmëri bile. Është një dokument shumë interesant që Konica ja konfidon italianëve, po është një histori e gjatë që unë do ta trajtoj në një volum tjetër. Disa pyetje të shpejta në raport me disa momente të këtij volumi që janë shumë të vlefshme, mendoj tani më nuk kemi shpresë që arsimi shqiptar të filloj të përdori edhe libra si ky për të iluminuar për fat keq fëmijët dhe rinin. Jemi në një situatë tallëvajeske, kaq të pashpresë dhe të dalë jashtë kontrollit sa luma ata që janë në gjendje të rinj, sidomos të marrin, domethënë të shohin 360 gradë një figurë kaq interesante sa ç'është Noli. Djeli, po, Noli është vizionar dhe ju e thatë mirë fjallën, përdorët fjallën iluminim. Unë isha në një promovim në Kod, në atë qendër në ngritur të kryeministria, dhe aty ishte edhe kryeministri Rama, dhe po dëgjonte, dhe gjatë asaj që thash unë, i propozova kryeministrit, i thash, bëni diçka, i thash, novatore si Noli. Novatore për Noli ishte kisha Shqipe, ishte edhe iluminimi i shqiptarëve të Amerikës. Njerëzit që vinin nga fshatra, që s'kuptonin çfarë ishte gazeta, pse duhej gazeta. Ishin njerëz të pa kështu pa shkollë. I thash bëni edhe ju një gjë vizionare. Për shembull, i thash, bëni Universitetin e Tiranës më të mirë në Ballkan. E bëni dot? Shtova këtë si një sfidë retorike, më do mendja. Ja, kryeministri në fakt për të vërtetës ka bërë një gjë të jashtëzakonshme, njihet shifet në YouTube, ka bërë një version të një këngë me dajre jashtëzakonisht interesante që tërheq turmat drejt disa niveleve shumë të larta të autoanalizës. Po që puna për t'ju referuar. Ka qenë dielli, ka patur dielli, pra publikimi që nxiti Noli në vitin 1909, ka patur një dinamika ngritje rënje, s'më pse e përdori Noli publikimin gazetën Dielli. O Dielli ishte jashtëzakonisht i rëndësishëm. S'më mos sakt,
a e përdori me një lloj efektiviteti? E përdori me shumë efektivitet. Në fakt, dielli ishte mjeti i vetëm i komunikimit si tush masiv, të themi, si që kemi sot në internetin, Facebookun, YouTube-in, Instagramin, atë ishte dielli, dhe njerëzit me zi prisin të lexonin numrin e ri të diellit, ishte një gazete jashtëzakonshme. Ky ishte, si thuash, mjeti me të cilin Noli i kulturonte njerëzit, do të thonë shqiptarët e Amerikës, ishte një komunitet i madh. Nuk duhet të përfitojmë një komunitet kështu të mbyllur të vogël. Ishte komunitet që kishte në një moment 50,000 njerëz, do të thonë në vitin 1912, me sa mbaj mend, sa kam lexuar. Ishin shumë njerëz të shpërndarë në Amerikën verilindore. Kështu që ardhja e diellit pritej me padurim. Edhe kishte shumë abonent dielli, kishte njerëz që abonoheshin, që paguanin nga ato rrogat e vogla që merrin për fabrika për ta bler diellin. Pyetjen që do të bëj tani, duhet ta bëj me një duke përdorur një perceptim timin personal. Vatra ka pas gjithmonë rëndësi, vatrën që ka krijuar Zogu dhe ka krijuar në vitin 1912, një moment Noli, në një moment Noli në një moment shumë të rëndësishëm të historisë Shqipërisë. Pse marim ne ndjesin sot këtu në Shqipëri që më interes për një kuriozitet kulturor, po dhe identitar, po dhe të fizionomisë identikitit të politikanit, të frazës, të mendimit politik, sjelljes politike, fetare gjithashtu njerëzore, pa dyshim, pra ka më shumë në Shqipëri për Nolin se sa në Shtetet e Bashkuara, në Shqiptarët e Shtetet e Bashkuara sot. Nuk e kam këtë përshtypje, po edhe në Shtetet e Bashkuara ka një ka shumë respekt për Nolin. Noli studiohet, lexohet, unë njoh njerëz që janë mjaft apasionuar për Nolin. Po kuptohet që në Shqipëri. Ajo që përndodh me Vatrën sot për shembull? Ajo është e shkëputur nga kjo, nuk është se njëra degë e këtij një fraksion për shembull është pro Noli dhe tjetër jo. Të gjithë janë pro Noli dhe Konizër, i mbajnë të dy si idhuj. Dhe unë mendoj se arsyeja është se kur këta të dy kanë qenë në Boston, dhe kanë qenë miq të ngushtë dhe miq të kulturës së lartë, ata rrezatonin kulturë dhe nuk ka se si këta të injorohen në asnjë mënyrë, sado fraksione të krijohen në Vatrë ose kështu. Këta të dy janë simbole dhe me të drejtë janë simbol. Një njeri që shkruan në letrat shqipe në një shaka e sipër dhe që e bën shpesh, thotë që sot jetojmë në një kohë kur nuk ka nevojë të jemi agent të tipit luftës ftohtë për të fshehur në rrugica ose për të ngjitur letrat me zamk të pa detektueshëm. Sot mjafton të një ambasadë të kërkojë ty një material, të jep 800 euro nëse ti i jep një email të shkruar e kështu me radhë. Ka patur akuza në raport me Nolin për ta përcaktuar atë si një agent të fuqive të huaja, ndoshta të Austrisë, ose ka patur ai një marrëdhënie e cila shkon përtej esencit diplomatik me ndonjë shtet, qeveri apo agjenci gjatë jetës tij? Po, ai në 1914-ën, edhe në disa muaj të 15-ës, muajt e parë të 15-ës, Noli ishte në Austri dhe punonte në fakt bashkë me austriakët, përpiqej. Dhe cila ishte ajo që bënte Noli, ishte që donte të krijonte një kishë shqipe në Shqipëri, ashtu siç e krijoi në Amerikë, donte ta transplantonte atë në Shqipëri. Mirë po u krijuan disa vështirësi dhe austriakët i thanë tani për tani kjo nuk mund të bëhet, sepse epirotët në jug filluan një rebelim kundër Prinzvitit dhe u krijuan një gjendje që Noli nuk mund punonte më. Pastaj filloi lufta e parë botërore në korrik të 1914-s dhe Noli tha unë nuk kam çfarë bëj më në Austri. Po gjithë kjo periudhë është periudha kur Noli paguaj rregullisht nga austriakët, paguaj me para dhe janë pagesa si thuaç që i shërbenin Nolit, i shërbenin shumë mirë për çështjen që ai donte, sa ai për atë vajtje atje. Po ta Austris Noli i shërbente si një thonë agent potencial që ta kishte aty kur të kishte nevojë për shkakun të ardhmën, ta kishte. Kuptohet, Austria e humbi luftën. Bile Noli vjen në Amerikë me paratë austriakëve. Ata i paguan vaporin për të ardhur, ishte shumë shtrenjtë, ndoshta 10-15 si dollar. Kontekst për publikun që për momentin që është në të 20-tat që po, jo domosdoshmërisht Austria i duket vend, mund t'i duket për shembull një brand po, i prodhimit të pastrusit të veturave. Austria përpara luftës së parë botërore ishte ndoshta perandoria më e fuqishme, ishte siç është Amerika sot. Pra nuk është një pa.
Kështu që Noli kthehet në Boston me këtë bagazh dhe ai e kuptonte që do vinte dita që amerikanët nuk do ta pëlqenin këtë gjë, sepse Amerika më hyri në luftë në krahun e Antantës, pra kundër Austrisë dhe Gjermanisë. Dhe dita erdhi. Amerika i shpall luftë Austrisë dhe Noli vjet nën përgjim. Noli u bë, si thua, i dyshuar i madh, si agent i Austrisë. Dhe disa shqiptar, një fraksion tjetër, për cilë, do bëtën, dhe pastaj survejimi ndaj Nolit u bë pothuaj deri në fund jetës ti? Jo, survejimi vazhdoi deri në 1919, dhe ata nuk gjetën në një arsye përse ta survejonin, po ishte një fraksion tjetër me Christo Dakon që inkurajuan të survejim, bashkëpunuan me autoritetet amerikane, me FBI-n, që në atë kohë që është byroja e hetimit, jo byroja federale e hetimit, dhe kështu nisi një proces survejimi në Nolit. Po unë kam mësuar, pas edhe kjo është një nga zbulimet e mija, që në fakt ishte Italia ajo që inicioi survejimin e Nolit, sepse Italia ishte aleate e Amerikës, dhe ambasadori italian në Washington i kërkoi byros e timeve që të investigojë Noli. Dhe qëllimi ishte që Noli të iqesh nga vatra, për arsye se Noli ishte një anti-italian. Pra Noli nuk donte që Vlorën ta merrin italianët, nuk donte që Shqipëria të bëj një protektorat i Italisë, dhe kështu që italianët nuk e donin Noli. Noli ishte tepër furbë për ta, tepër i zgjuar dhe i kulturuar, sigurisht për ta, dhe ata nuk e pranonin dot Nolin. Mbas këti volumi të parë me si po pres ta lexoj Vënçe, pra herën e dytë, jam pak si përfaqësor duhet pranuar, po nuk është kjo, si me thënë, vesi më i keq. Jo, libri lexohet lehtë, mos keni frikë. E kam mësuar këtë, po pres të dytin, sepse kam nevojë të jap Nolit një përgjigje personale. Është sabotuar Noli? Pra si fizionomi kulturore, poliedrike, si një njeri i përmbushur, si një njeri me një aura, si një njeri me një fuqi komunikuese. Pra, ka shkaktuar Noli rivalitet, xhelozi tipike, mini balkanike, si më thënë kur, ka qenë Noli profeti i papranuar i atdheut të vet? Në Amerikë po, ka pasur xhelozi për Nolin, unë kam shtjelluar në libër një për një, nuk këto lloj detajesh unë i pëlqej, jo për sensacion, po një detaj të të jep një fush pamje të re për personazhin dhe për marrëdhëniet mes njerëzve, për karakteret e njerëzve, se kush ishte ky, kush ishte ai. Kështu që unë them që po, ka patur sigurisht xhelozi për Nolin dhe janë shtjelluar në libër. Po edhe në Shqipëri, pasi ka ardhur në Shqipëri, Noli, për Nolin ka patur xhelozi. Dhe po të shikosh atë luftën mes partive, për shkak që ka pasur në parlamentin shqiptar të asaj kohe. E vërteton atë, po kjo i përket një kapitulli tjetër, do ta trajtoj me shumë seriozitet edhe këtë gjë. Po. Po përgjithsi duhet të thënë që për Nolin ka një lloj dashurie universale, edhe këtu në Shqipëri unë e vëre, për shkak të vurare edhe të promovimi i librit që ka një lloj respekti të madh për Nolin. Pavarësisht se Noli ka bërë dhe ato gjërat e tij të mëdha që ai ka mohuar, po kuptohet, pastaj ka debat. A mund të më shpjegosh për respekt të një lloj analize, jo të mësueshmërisht fetare, po diplomatike në nivellet të religionit, e cila është shpeshherë politike, shpeshherë vendos fate qëtitrisht religioni o strukturat, institucionet, vendosin fatet e grupimeve të vogla o të mëdha, debatet të mëdha, e kështu me radhë. Si ishte roli i kësaj kishës ortodokse ruse? Pse nga largë ajo mundi të ishe në një kuptim përcaktuese për mos formësimin e kishës autokefale shqipe? Si me thënë, për shkak të martesës me kishën ortodokse greke, apo ndoshta për një lloj overreaching që gjithmonë Rusia ka patur, ne sot ballafaqohemi me ato që ballafaqohemi. Duket sikur Europa përsërit vetveten në një mënyrë fatale dhe paq të çmendur dhe në një kuptim të parashikueshme. Ka këtu një gjë që mund nxjerrim një konkluzion të tillë? Edhe mund të ketë, po siç dihet, kisha shqiptare, kisha shqipe, ishte pavarur, si thua, nga kisha greke,
por ishte nën juridiksionin e kishës ruse të Amerikës, u krijua mendimin e kishës ruse. Platoni, që ishte kryepeshkopi i kishës ruse të Amerikës, ai e ndihmoi Nolin që të bëhej prift dhe të krijonte kishën dhe e ndihmoi vazhdimisht. Mirë po, vjen viti 1919, Noli kërkon të bëhet peshkop dhe ai nuk ja jep këtë kënaqësi Nolit ta bëj peshkop. Nuk e bëri sepse ka disa arsye, un kam zbuluar disa gjëra. Një arsye ishin disa letra anonime të shqiptarëve që thoshin Noli është ateist, pra nuk beson vërtet në Zotin. Një arsye tjetër ishte që grekët ndërhyjnë dhe nuk donin që Noli të bëhej peshkop, sepse ata donin që Noli të bëhej peshkop sipas kanoneve greke, të kishës greke, dhe ata nuk e pëlqenin faktin që në kishë flitej gjuha shqipe. Sepse sipas kishës greke, kisha mund të jetë vetëm në gjuhën greke, nuk mund të jetë në shqip, në një gjuhë tjetër. Dhe kështu që këto ishin ato përplasjet që e detyruan kryepeshkopin, atëhershëm Aleksandër Nemolovski quhesh ai, që nuk ja dha Noli të gjithë, dhe Noli me atë dufin e tij, me zëmërimin e tij, i shkruan një letër me fjalë shumë të ashpra atij kryepeshkopit. Dhe unë jam befasuar kure kam parë atë letër. Letra është në anglisht? Letra është në anglisht, po. Dhe tingëllon pak si shqip, si me thënë me qasjen e saj, ka aty një shqip që... Po, pa tjetër që ka. Që shkon e kryqëzuar. Pa tjetër që ka. Edhe është një letër e shkruar këshu, kolonjarqe do të poshë t'ju, po. Me një zëmërim shqiptar të... Shqiptarqe do kësha thënë saj. Po, shumë interesante që mua më tragon atë se tu është tipin e vërtet të Noli, se kush është Noli i vërtet. Pra nuk është ai prifti i butë që predikon edhe bën kështu, po ka një Nol me një duft të brendshëm, me një zëmërim të brendshëm për gjërat që ai ndjen se janë të padrejta, për padrejtësinë. Përpara se të bëj pyetjen e fundit raport me librin i lirë, më jep një kuriozitet, më thuaj diçka në raport me që do jetë me siguri në pjesë e studimit volumit të dytë ose ndoshta të tretë, si ka vdekur Noli, i zhgënjur, ndoshta ateist, mbase shumë besimtar, i palumtur, i vetmuar, si rezulton? Kjo është, domethënë, pyetja e 1 milionshe, sepse ti nuk mund të hysh dot në, si thosh, në gjendjen shpirtërore të tjetrit, nuk mund të rrëfesh se çfarë ka. Nuk ka lënë ndonjë gjë që fuck the world, I'm going now. Ai ka lënë gjëra shumë kontradiktore, domethënë, herë të duket si ateist, dhe këta që janë me tezën ateizmit të Nolit e ngrejnë si një kartë të rëndësishme që Noli është ateist. Po nga ana tjetër ai ka gjëra që janë në përputhje të plot me parimet e kishës, me moralin e kishës, ka atë përvuajtjen për një fetari për shembull. Po Noli ka vdekur në paqe, me thënë të drejtën, edhe ka vdekur në paqe me veten, ndoshta ka qenë një zhgënjur me jetën në përgjithësi, dhe unë përpoqja kaq shumë dhe tani po vdes, dhe një figurë shumë interesante, herë enigmatike, unë kështu e kam kuptuar, po do të pres të studioj dhe pjesën tjetër që t'jap një përgjigje të saktë. Është e vërtetë që ky libër, Fanoli, vëllimi i parë, Apostulli, Ilir Konomi, është shitur plotësisht? Po, kjo është shitur plotësisht në Panajir, UET Presi e ka botuar këtë, dhe ne s'kishim kopje të tjera, unë detyrova, nuk shkova në ditën më të rëndësishme të Panajir, që ishte shtuna, dhe pasaj asë të djelën nuk shkova, dhe merdi shumë keqë, dhe via vërdal dhe shikoja të tjerët që shpërndani libra, po unë jo. Më jep ndjesinë një lloj syshqi për një lëku? Është interesant, këtë fotografi, po ta shikosh të tërën, nuk të duket sikur ka në një ngarkesë, jo, po kur tregon vetëm pjesën e syrit, ai është vëzhgues i madh që vëzhgon ngjarjet e botës, vëzhgon çfarë bëhet në Shqipëri, vëzhgon shqiptarët e Amerikës, dhe duket sikur mendon. Dikush çfarë më gëzon? Po, çfarë? Që ti do kthehesh prapë në studio kur dali volumi i dytë. Patjetër. Dhe në qoftë se ti do mlejosh, nga që unë dua që të bëj nxënësin e mirë, unë do ta lexoj përsëri librin, edhe do të, si pyetje të parë, do ta ndërtoj duke bërë një mini centi kritik për volumin e parë. Edhe pastaj do pres që ti të bësh
shkrimtarin duke e fshikulluar kritikën ose unë duke pranuar pres kritikat, jam i bindur. Po, problemi është se njerëzit nuk para kritikojnë kur është fjala për Noli. Faleminderit edhe në studio. Faleminderit shumë. Dashur të shikues, ja pra, shumë inaçor, shumë xheloz për Nolin, ha? Po ja ka dal Noli. Ja ka dal, janë shumë, është për shumë se 100 vjet. I cili me një kokëforcie po thua që ka dhe me temper bile, u dhe unë nxe kërkësh Noli.